Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, takohemi së bashku drejt për së drejti në News 24 për shkuar live tani me seancën dëgjimore për raportin vjetor të veprimtarisë së prokurorit të përgjithshëm gjatë vitit 2021. Po digitalizimi është nga objektivat që kanë dhënë platformë. Shikojmë një raport që vetëm parë mbaroi dy ku e Jo, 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 ky është tjetër. Ne kemi bërë disa stofë shumë dhe janë ato janë në bazë të rezultateve që ka vendi për sa i përket pastrimit të parave. Software-i që lidhet me e-tracking Presto është nga arritjet më të mëdha që kemi në këtë drejtim. Dhe software-i do të bëj lidhjen komunikimin automatik mes prokurorisë, prokurorit drejtuesit prokurorisë, prokurorisë përgjithshme dhe oficerit policisë në drejtim të raportimit vazhdimësisë veprimeve hetimore. Për shkrimin e tyre vetëm numerik për të kuptuar vazhdimësinë e punës dhe shpërndarjen e ngarkesës. Kjo duhet indikator shumë i mirë për ne. Për të kuptuar se ku duhet vemi dhe të bëjmë inspektime, për sa kohë nuk janë prokurorët të ngrenë shqetësime, nuk janë drejtuesit të ngrenë, nuk kam asnjë shqetësim sot nga të. Si ka mundësi, asnjë drejtues prokurorie nuk ka sjellë sot ose t'i ketë kërkuar Komisionit të Policisë Gjyqësore e kanë detyrë data siç e ka prokurori përgjithshëm. Prokurori përgjithshëm është lart, është në maj. Nuk ka kontakt me hetimin. Kontaktin me hetimin e ka qoftë drejtuesi prokurorisë, qoftë prokuror. Asnjë rast. Pse ndodh kjo? Ndoshta ka diçka i duhet plotësuar. Dhe mendoj që ka nevojë të plotësohet. Prokurori përgjithshme ka bërë plotësisht detyrën e tij këtë drejtim. Pavarësia, politika penale. Çfarë është politika penale? Politika penale është ajo çfarë ne synojmë të bëjmë në drejtim me prioritetet e luftës ndaj kriminalitetit. Një, çfarë kë kemi prioritet? Pastrimin e parave. Prokurori përgjithshëm mori nismën, vuri bashkë disa institucione të realizojmë një luftë të përqendruar, një luftë le të themi me specialist ndaj pastrimit të parave. Ka 7 seksione sot për pastrimin e parave dhe është një nga problemet kryesore që ka Shqipëria. Pastrimi i parave dhe unë jam shumë dakord sot çfarë ndodh sot në Shqipëri. Nga vijnë këto para, nga ndërtohen këto, që ndërtohen dhe ka qenë shqetësim që ja kam shprehur përmes akteve, përmes zhvillimit të kësaj strukture që ka qenë në qendër të veprimtarisë, por edhe me të gjithë drejtuesit e institucioneve të përfshira, ku kemi kërkuar proaktivitet. Që bëj një të japim konstatim sa referime ka sot nga drejtoria e tatimeve për seksionet e policisë, seksionet e prokurorisë që merren pastrime parave, zero. Pse? Po këtë mund të bëj prokurori i përgjithshëm, të bëj strukturën, të vë njerëzit, ti specializoj njerëzit, ti trajnoj njerëzit dhe e kam bërë. Tani prokurori i përgjithshëm nuk heton. Prokurori i përgjithshëm pret që mbas krijimit të infrastrukturës, këta njerëz të japin impakt. Cila është prokuroria më e dobët sot për pastrimin e parave? Në rezultate më të dobta, dini kush është? Prokuroria më e madhe e vendit. E pafalshme. Ka 7 prokuror. 7 prokuror që s'bëjnë asgjë. Ky është shqetësim. Dhe ç'mund të bëj prokurori i përgjithshëm për këtë? Asgjë, pse? Sepse unë nuk mund të hetoj, nuk mund të inspektoj dosjet. Ky është një problem. Ama, duhet ta themi. Pro kemi performon prokurori e Fierit, performon prokurori e Durrësit. Jo. Shkëpusim për pak vëmendjen nga seansa dëgjimore me prokurorin e përgjithshëm për të shkuar live tani me ambasadën suedeze, e cila ka një